Kuqak, atëherë ndjejmë Kjefilit, Prandjera e Këshillit, për datën e sotme të 24 po në Majeti, sinjatimin e ditës së Këshillit paket datën e 24 raport sinjatimin për zgjidhjen e Këshillit paket datën e 24 i ka tërë projekte në përmjërë të një ditës për të të dhënimat të përmjërë si një mëngë e të më për të në qatë për që të përmjërë të mëngës të përmjërë të përmjërë të i ka ka dhe raport monitoringi të përmjërë të bashkënisë për përmjërë që të përmjërë i ka 5 projekte në përmjërë të një të avanë të përmjërë të raport të të përmjërë të bashkënisë të bashkënisë të qërë i ka 10 projekte në përmjërësimin të bashkënisë i ka 7 projekte në përmjërësimin të propagandë të shkullë në zjarë në të vesh të asilë për të ide në mësime në të ratë të shkullës të zjarë të në të zjarë të bashkënisë të qërë i ka 8 projekte në përmjërësimin të përmjërësimin të zjarë të në të zjarë të është dakord me miratimin e përdembën të në Këshillit paket datën e 24 Në mbështetje të ligjit numër 139/2015 për veçëvërisjen vendore, Nenit 7 ligjit numër 57/2019 do 18/7/2019 për asistencën sociale në Republikën e Shqipërisë ndryshuar, si dhe kreut 4.2 të vendimit numër 597 do 4/9/2019 Këshillit të Ministrave për përcaktimin e procedurave, dokumentacionit dhe masës mënyrë të ndihmës ekonomike, si dhe vendimit numër 5 dot 23/2018 mbi miratimin e kriterëve për familjet në nevojë me përjashtim të pikave 1, 6 dhe 7 që do të trajtojnë me ndihmë ekonomike, duke përdorur deri në 6% të fundit të ndihmës ekonomike, si dhe VKB numër 2 dot 30/1/2026 për përcaktimin e kriterëve për dhënien e ndihmës ekonomike për familjet aplikuese, të cilat nuk janë shpallur fituese nga sistemi i pikëzimit, sektori çështjeve sociale propozon që të trajtojmë ndihmë ekonomike për muajin shkurt 2026, 27 familje me fond 103.688 lekë, nga fondi total i ndihmës ekonomike në vlerë 1.728.148 lekë dhe shpërndar për përfituesit e 6% në shume 102.139 lekë, sipas njësive.
Bashkia Qendër Fusharës me 14 familje me fond 43.353 lek. Njësia administrative Qaf Mali 3 familje me fond 8.059 lek. Njësia administrative Vlerim 3 familje me fond 14.313 lek. Njësia administrative Firs 3 familje me fond 19.424 lek. Njësia administrative I Balle 4 familje me fond 16.990 lek. Nga sistemi, për pikë pamjaftueshme janë 5 familje, Katrina Zev Zmalaj, Katrina Kolprendi, Liza Nduecenej, Sabah Muharrem Delia, Shelzen Tom Kaculi. Përsa I përket largimeve dhe shtimeve, për këtë muaj nuk ka. Katrina Kolprendi, po. Po. S'ka fund një herë. Po, shiko, kur vjen vendimi I nimës ekonomike, do më thëtë sa më shumë dalim nga skema nimës ekonomike, aq më shumë bje fundi. Kështu që nuk është ndërën tënë. Ne I sqarojmë, po nuk dojnë me kuptu. Me I sensibilizu që me apliku. Se që më janë dakord se vinë dhëtë me apliku. Zhyra me I mështetë. Ideja është të që sa ma shumë bie numri, as ma shumë në bje 6% që ne realisht nuk e tja se sistemi e prodhën fitimi, se nuk është profituese. Po zakonisht kur aplikojnë janë vetëm për shembull trungun familjar, nuk është se ka përfitu në një. Përsa ku jam unë këtu edhe kam bërë aplikime nuk ka dole askush. Një person, I vetëm. A keni ju vetë si zyrë, a keni qartë kriterë që të kësoj 1% me profitu në sistem? Po pa tjetër që I dimë se. Dakor, përgjigja kur vjen? Si përgjigja kur vjen? A vjen me arsëtimin për kasë për 2% që I refuzon? Kur nuk del të vendimi, për shembull ne të prit vendimin për marsin. Të shtik vendimi vjen në datë 31, për muaj ka 31 ditë normalisht, ose vjen fillim muaj tjetër, deri nga data 1, 2, 3, për shembull e prillit, për marsin. Dhe në momentin që vjen vendimi, aty të shpjegon arsyen e daljes nga skema. Nuk ka deklaru për shembull pensionin, nuk ka deklaru flasim, nuk ka deklaru punësimin, ose dalin nuk ka marrë pikë të mjaftueshme. Kështu që kanë kriterë, bro. Ky kriterë po 5 pikë. Por nuk nëse te kriterë. Se si llogaritën pikë, këta nuk e dim ne. Si llogaritën pikë, ne nuk e dim.
Unë kam komuniku me Shkodrën edhe kanë thënë asne nuk e di. Që në momentin kur njima ekonomike e kanë marrë drejtorinë të rajonale, që në atë moment në kena pas konflikte të vazhdueshme me drejtorinë vazhdon edhe sot. Një ndër arsyetimet që edhe vetë drejtuesit e kësaj drejtorie nuk i japin dot përgjigje është nuk ka pikë mjaftueshme. M'fal, a ka një formullë mbi të cilën llogaritën pikë që ta dim edhe na, ta di edhe Këshilli, ta di edhe Bashkia, deri sot nuk na është bën dispozicion. Ky është debat i vazhdueshëm që kena me drejtoritë rajonale, po siç e the, është funksioni deleguar, janë lekta atyne, na nuk jena disi të penguar për me zgjat këtë debat. Para kanë të qërën qytetarë që kjo është një Eşmida ne mendoj që si këshill ne t'ja bëjmë shkres dhe në federale që për transparentës ne qytetarë për dhësura mund njës me kritere në cilat balandërsi i kamarojnë për të përfitu që të mos përfitu. Kjo është një propozit që në fund nuk mund vazhdojnë se të histori që da di jam i pa njërë, që të nuk ka një sistem dhe s'japin arsye qartike në Faktikisht unë i kam pyet. Pikërisht pra. Edhe një vajti, si është? Ja që sharot. Sepse, në fund fundit, në që se kanë letë ato kriterit e dikush, se mos në pasë një zërë që është skandal. Skandal vete. Të një zërë, do më hanë dhe mos me pas, vine ta falja, si ato vik, një vjetër, e falj një të rinjë. Pra nuk është argument tja. Ju vinë të tentu me një Bashkimin Evropian, aja po... Nuk ka loks, nuk ka loks. Ashtë të telefoni. Të murin me po vetë vizarë. Pra së të nga telefon personi. Ate që janë të lista, që janë disa kohë, disa vjetë, një për sistemi pra ta. Në të rritë për i tyne, i atë i përrinë, të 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 sistemi në të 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 kërë për tyre. Unë ja boj kërkesë në emër të Këshillit, drejtorisë rajonale. Ne nuk e kena bë si shkres, sepse unë sa herë kam komuniku me to, kanë thënë asne nuk kena informacion, sepse dolin për pikë pa mjaftueshme, kështu që... Po pra, atëherë të japojmë sepse të Ministria e Shtetësisë që është sociale, se është bërë me shumë kështu, dhe më hanë atëherë ka një drejtori përkatës, në fakt aty dhe të japojmë shkresën e ty. Okej? Nuk jeni të apërda jetë. Atëherë, përpijojmë përposë që të japojmë ministrisë, okej? Okej. Ashtë që funksioni ju, i deleguar të me, ne pojmë argatin e bashkit, ta pojmë mëzyrat e veta, mëzyrën e punës, ta aplikojnë atje dhe mos merret fare, e ta marrin nga bashkia fare. Unë mendoj që ai sistem ka nevojë për rishikim, me të thonë drejten, po... Shikoj, herë para, këtu është se mbrapa në kompetencët e kulturës vendore dhe në autonominë vendore, sepse diku që u delegote po menaxhët e krejt nga prapë u delegote, si thonë, por menaxhët nga pushtetit vendor. Tash edhe menaxhimin e kanë marrë vetë. Pra, këtu ka një thënë. vetëm 6% i lanë pushtetit vendor. Kjo është një thënë nga autonominë vendore. ka lanë 6% për disë. Pra, ashtu shumë drejt centralizimi. Okej. Okej. Atëherë unë letë që të bajt një shkres për të ato më bëjnë disa aplikime për ato që në sistem 4 vite pa... Atëherë kaloj të miratimi i pikës të kush është dakord sipas projektit të Parashikimit në zyra dhe komisioni përkatës Owner, stop.
atëherë raport monitorimit të bashkisë për periudhën shtatorë 2020. Atëherë raporti i monitorimit për 12 muajin e vitit 2025 është një dokument që përgatitet nga Bashkia Fusharës në 2 drejtime për Ministrinë e Financave dhe për Këshillin Bashkiak. Sqarojmë që ky dokument është më tepër informues, nuk është dokument që paraqitet për vendimmarrje, por për të qenë transparent, përveç materialit që është ndosje që është shumë voluminöz, kam përgatitur dhe një prezantim shkurtër në lidhje me raportin e monitorimit. Raporti i monitorimit është detyrim ligjor sipas ligjit 139 për veçorinë vendore, ligjit 68 për financat e veçorisë vendore, si dhe udhëzimit të Ministrisë Financave për buxhetin vendor. Gjithashtu, ky raport duhet të theksu fakti se është përgatitur duke i referuar vendimit Këshillit Bashkisë për buxhetin e vitit 2025. Buxheti i vitit 2025, i miratuar nga Këshilli Bashkiak, paraqitet në vlerë absolute sipas tabelës më poshtme, ku pjesën më të madhe janë transfertat, pastaj pjesa tjetër i përket të ardhrave, veta të ardhrave të trashëguara dhe të ardhrave jashtë limitit. Këto janë paraqitur dhe në mënyrë grafike, e cila paraqet më qartë pjesën më të madhe të që i përket të transfertave. Zërin më të madh të zënë transfertat, transferta kushtëzuar dhe ajo sektoriale, transferta pa kurzuar, të trashëguara nga viti i mëparshëm dhe të ardhurat e veta. Të ardhurat e bashkisë për vitin 2025, paraqiten sipas tabelës më poshtme. Siç duket edhe në tabelë, të ardhurat janë realizuar 132%. Është viti i dytë që kemi tejkalim në realizimin e të ardhurave. Të ardhurat paraqitur edhe në mënyrë grafike. Jo, parashikimi është i saktë, por çështja është se kena mbledh dhe të ardhura që kanë qenë nga debitorët e viteve të mëparshme. Kjo tregon domethënë është justifikim për tejkalimin. Vlera totale të ardhura është 57.4 milionë lekë, të reja. Një zë e rëndësishëm në raportin e monitorimit është dhe zëri i realizimit të shpenzimeve, të paraqiten sipas tabelës së mëposhtme, për së cilën nga programet buxhetore që bashkia mbulon. Të janë paraqitur edhe në mënyrë grafike. Shpenzimet në total janë realizuar në nivelin 79%. Materiali është shumë i madh, por nuk është të arritur në shpërndar. Kjo është një material mirës, por shumë i madh. Zarat e shpenzimeve sipas klasifikimit ekonomik janë projektet, investimet, pagat, sigurimet shoqërore, shpenzimet operative, transfertat dhe transfertat tek individ. Siç duket dhe në tabelë, zërin më të madhe janë pagat, pastaj pas pagave vijnë transfertat tek individ që janë nima ekonomike pastësia e tjera. Kjo është një paraqitje pak a shumë e raportit monitorimit për vitin 2025.
Tani, vazhdo. Atëherë ky ishte materiali, padyshim lidhje me raportin e monitorimit. Përshkjet në i pyetje në koment. Theksojmë edhe herë që ky raport nuk ka vendimmarrje, është thjesht për njohje i paraqitet të Këshillit Bashkiak. Unë të një pyetje kam. Për Tillopin, për Prodën. Sa kaks ndër bashkia, sepse unë jam i sigurt që qytetarët që pa bërë shumë pjesa, po ako i të ta thosi të jarë para dhe i ta sa bashkë. 71.000 lekë është saktë për Tillopin bujqësore. Kjo është stabil. 70.000 lekë tjera. Reja, Realizimi. realizimi. Ndërsa taksa e herës është 1.4 lekë ka bashkia. To janë duhet me thirrë zyrën për kohë, se përmendja se pastaj ka dy element, sasia sipërfaqja e tokës bashkisë dhe sipërfaqja e kësaj toke e marrë me rëndësi për të cilin derdhen tokë. A shumë e rëndësishme e kjo që për Ostamon për të ardhmen e pronave të njerëzit që të sepse na kena dhe gjë vëse është eksperti kësaj fushë, por prona përfiton si pasojë e kësinit, si pasojë e vlerjes, e shitjes, e trashëgimisë, e proceseve gjyqësore. Pra, në këtë mënyrë duke mos pagu, në fakt janë të humbë sensin e edhe të qenit pronër njerëzit në mbi Tillopin. Dhe duke pagu ti për te, që është vlerë shumë e vogël, jam i sigurt që ta bëmë na pyet ne sa lektojnë atë që ka jo më vërë pagu i dhoni, kisha pagu i dhoni. Në fakt shmangin njerëzit, sepse është impenimi madh në fakt, por fund fundit bashkia për çfarë? Është impenimi madh më marrë me dokumentacionin ligjor, me deklarimin e qytetarëve, sepse në të mas 10 vjeç, 15 vjeç, ai shkon në gjyq dhe paraqet do kam pagu taksat për këtë provë. Edhe nëse shteti nuk e ka por vjetat, por shteti nështë edhe se të interesatume nuk ju interesën, edhe me lënë këtë punë, ka që e lënë kështë vjetë. Po zvarë për shikë. Po të tani kena në lënë zvarë, problemi është kur pagu, se unë e ti paguj. Me në thëmë. Kur paguj, një familër të fakt të ti u bone pronërë se një të pagu për te. Edhe ti jure. E banë, okej, dhe më hanë zgjasin procesit, po në finale banë, me proces gjyqësor. Edhe ishtë për të punë. Por është të kja histori... Staj, nuk bërë ashtu vështirë. Nese, kalum në... Ideja është këtu që njërë është në fakt me qendrë me një të bashkisë. Atë të tabela, përshinja e investimeve ishte shumë e vogël i ka hasim me kohët. Ajo nuk më duket shumë safet e vitë. Investimet janë 10%, 1.97 dhe 7.75. Kërsa në shërbim të njerëzve dhe investimit e tjene dhe projektet më shumë. Kjo është si pas bugjetit që është miratu në këshillë. Në s'ka ndryshuar të shifër. Ne këte kena miratu vetë si bugjet. Pra është vetë këshilli. Që është e mëse ne se sërë qasi të ketë këshilli, në karmën e vendës vetë këshilli. Në fakt që është e investimeve janë dy investime. Investime që vinë nga fondet pashtë kursume që e vendosin ne pra bugjeti, i bashkisë që njërë atë pro investime këtu në këshilë, dhe atë që investime që të ne nuk janë të pasume, se nuk ka kjo vlerë reale, sepse janë investimet në qytet, për shembull,
nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, pra në komunitet, vlera e investimeve, me krahasu me këtë buxhet që kena ne është më anë, edhe mbi 10%. Në bashkë tjerë, unë nuk e di se sa janë vlera reale, por që nuk të nderën dhe nuk pasërët e buxheti i bashkisë. Ata janë i saktë apo? Po. Janë investime që kryen nga institucione të tjera për bashkinë, po jo. Janë investime për shembull nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, po themi ne bashkia ka marrë disa, siç është veshja me sistemin kapot pallateve, rrugë që u bën, trotuare, nuk janë pasuruar, por në të vërtetë ato janë po hyrjet e bashkia, atë nesër janë një inventar të bashkisë. Pra, bahen nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit, pra kjo vlerë nuk është në fakt vlera reale. Praktikisht edhe si vlerë nuk ka vlerë e vogël, ha? Janë 42 milion lekë treja gati investime. Pra, nuk është vlerë e vogël për një bashki të vogël si Shafushorsi. Pak a shumë sa është niveli të ardhurave, Vlera bi niveli të ardhur është niveli i që të me krahasu kështu. Të ardhurat vetë bashkisë është vlera e investimit aq më e madhe se të ardhurat e vetë bashkisë. Ai tani janë Të ardhurat e vetë bashkisë planifikume janë 28.5 milion lekë. Investimet realizume janë 41.5 milion lekë. Pra është më e madhe se sa të ardhurat e bashkisë. Okej. Kjo është raport domethënë thjesht news, Po. Okej. Në investime, për shembull, edhe shtyret e detyrimeve që kanë nga si bashki për shembull, në borxhe dhe saj, bëhet si investim që do të kese. Jo. Si të paguajë apo në fakt i do borxhe që ka kriju me vite. Të fresi e dy Po, ose pa balos të probleme në asnjë pas të me lojë kështu super investime. Atëherë, nuk po të kjo, vazhdojmë të ka kresë projektenin për miratimin e tavanit buxhetit të afat mes 2027-2029. Kjo tani? Po. Në është një tjera pra të po Atëherë zbatim ligjit për financat e vetë qeverisë vendore, brenda muajit mars, bashkia paraqet për miratim pranë Këshillit Bashkiak tavonet buxhetore për buxhetin afatmesëm 2027-2029. Për këtë periudhë, të ardhurat e bashkisë planifikohet të merren nga taksat dhe tarifat vendore. Kjo në përputhje me paketën fiskale që është miratuar për vitin 2026, nuk planifikojnë që kemi ndryshime në paketë, transferta pa kurzuar ose granti, transferta specifike dhe transferta e kurzuar. Transferta kurzuar janë fundet e njëjtës ekonomike dhe gjëje civile për të cilat na nuk kena informacion dhe për rrjedhoi është punu vetëm me 3 zërat e parë që diskutohen. Të janë paraqitur dhe në mënyrë tabelare, sa planifikohet që të jenë të ardhurat e veta, transferta pa kurzuar, transferta specifike dhe totali. Këto shifra janë thjesht tavane dhe mund të jenë ndryshueshme në çdo moment nëse ndërmerren akte nga qeveria për rritjen e transfertave apo të tjera. Nga këtë vit nuk kanë ndonjë ndryshim të madh. Këto janë paraqit edhe në formë grafike për secilën nga vitet 2027-2029 dhe siç duket në grafik nuk ka ndonjë rritje të madhe, thjesht ka ndryshim për shkak të rritjes nivelit pagave, për të cilën Ministria e Financave ka një zënë veçantë në buxhetin e secilës bashkie.
në tabelën në grafikun e radhës paraqiten të gjitha të ardhurat e bashkisë për 3 vitet, për 2027, 2028 dhe 2029. Taksat dhe tarifat vendore të planifikuara për këtë periudhë janë sipas tabelës së mëposhtme. Të kemi shprehur edhe në grafik. Siç duket nga grafiku, pjesën më të madhe e zën taksat e brendshme dhe tarifat për pastrimin dhe gjelbërimin. Përveç të ardhrave, një rëndësishëm zënë edhe shpenzimet. Shpenzimet për paga sigurime shoqërore, shpenzimet operative, investimet kapitale dhe transferta. Shpenzimet planifikohen si tavane për gjitha programet ekonomike që bashkia ka, për planifikimin, menaxhimin, administrimin, sigurinë publike, zhvillimin ekonomik rural, arsimin, kulturën, sportin, çështjet sociale, punë publike, si dhe fundi rezervë dhe kontingjenca. Këto janë të shprehura në vlerë absolute sipas tabelës së paraqitur. Përveç paraqitjes në tabelë, të janë paraqit edhe në mënyrë grafike. Siç duket nga grafiku, planifikimi, menaxhimi, administrimi ka pjesën më të madhe të këtij parashikimi, pastaj vijnë punë publike, arsimi, kultura, sporti, zhvillimi ekonomik dhe rural dhe siguria publike. Ky është një prezantim për buxhetin afatmesëm, tavonet e buxhetit afatmesëm 2027-2029. Për thjesht tavonet, pasi siç e dim, buxheti afatmesëm ka lënë 3 faza, fazën e parë qershor, fazën e dytë shtator dhe fazën e tretë në dhjetor. Këto shifra mund të jetë ndryshueshme nëse ka ndryshime në transfert apo në të ardhura. Materialin kalkul diska. Kush është dakord për mjaftimin e prevenimit të prasjes në drejtoria e financë? Për tavanin buxhetor të buxhetit afatmesëm 2027-2029 në Bashkinë e Fushës. Kundër, ska, absteni, nuk ka, njëtër, në numën e do të të praktani i gazash projekteni për vlerësimin e parashikimit të arë dhe shpërzim për vendimin e zërë për 3 vite të ardhshme. Atëherë, në zbatim të zbatim të ligjit 68 përveç qeverisë vendore, bashkia paraqet një raport mbi vlerësimin e të ardhurave dhe shpenzimeve për 2 vitet e kaluara, për vitin aktual dhe 3 vitet e ardhshme. Praktikisht, ky raport i paraprin edhe përgatitjes së tavaneve buxhetore për 3 vitet në vazhdim. Në këtë projekt vendim janë paraqitur
shpenzimet dhe të ardhurat për vitet 2024-2025, planifikimi 2026, planifikimi për vitet 2027-2028 dhe 2029. Janë paraqitur në 2 tabela të ndara, ku në njërën tabelë paraqiten të ardhurat, ndërsa në tabelën tjetër paraqiten shpenzimet. Për vitet 2024 dhe 2025, të ardhurat janë paraqiten të ardhurat faktike të mbledhura nga vetë bashkia, si dhe transfertat dhe ndryshimet e transfertave për vitet përkatëse. Ndërsa në shpenzimet janë shpenzimet faktike të shprehura në vlerë absolute në lekë. Për sa i përket 2026-s janë buxheti i miratuar në fillim vitit me ndryshime, si dhe parashikimi ku do shpenzohen këto në gjatë vitit 2026. Ndërsa për periudhën 27-29 janë në të 2 tabelat parashikimet përkatëse. Jo, s'ka. Atëherë, materiali është edhe të raporti, të materiali, në mund një kush, është kundër? Ska, abstenit? Ska, mirë në numërin në keni votu si garta të ujnje, zobja. Ja të rëtohë të Ja, absolutisht. Jo, se përshë. Atërë. Projektin për miratimin e planit maze për parandalimin dhe shkruajtjen e zjarrit në pyetje dhe kullota si dhe përgjigjen e misioit volontar të shkruajtjes së zjarrit për vitin 2026 në Bashkinë Fushas. Referos inxhinieri Zamir Alia, përgjithësi i sektorit menaxhimit, drejtorinë e administrimit pyet. Po, si çdo vit, drejtoria jonë duke pas parasysh se viti që kaloi ishte një vit i vështirë, ku kishim rreth 67 hektar djegë dhe 1041 hektar për shkrim. Kemi hartuar një plan masash për parandalimin dhe shurave zjarre në pyje kullota. Në mbështetje të ligjit 139/2015 për veçëvërisjen vendore, në 30 ligjit 57/30/2020 për pyet, ligjin 96/93 dhe baza ligjore, kemi hartuar plan për shurjen e zjarreve në pyje dhe kullota dhe krijimin e njësive vullnetare të shurjes zjarre për vitin 2026. Në këtë plan, masa është të gjejmë veprimet e domosdoshme për andalimin e rreziqeve nga zjarri, veprimet për zbulimin dhe shurjen e zjarreve dhe për rehabilitimin e sipërfaqeve të dëmtuarave nga zjarri dhe konkretisht. Ngritja e shtabit pranë Bashkisë Fushars për parandalimin e menaxhimit të zjarreve në pyje kullota. Kjo është detyra drejtorisë administrimit. Organizimi i sistem brejtim sinjalizimit, i cili funksionon gjatë gjithë vitit në shkallë ndryshme gatishmërie në varësi të sezonit të zjarreve në nivel njësie administrative.
Drejtoria e Administrimit Pyjet të Kullotave në bashkëpunim me administratorët të kryetarët e fshatrave deri me datën 23/5/2026. Organizimi i njësive vullnetare të shurës së zjarreve, njësitë administrative në bashkëpunim me kryetarët, planifikimi dhe shpërndarja dhe përdorimi efektiv i burimeve njerëzore dhe i mjeteve motorike fikse të shpinës, përshëmbasjeve të posaçme kundra zjarrit dhe i reglave të punës në dispozicion dhe administrim të njësive administrative. Personat përgjegjës të sektorit të pyjeve të emergjencave civile dhe të shërbimit zjarr fiks në bashkëpunim me administratorët e njësive vendore, si dhe përgjegjësët e institucioneve të tjera planifikojnë organizim të takimeve për informim dhe ndërgjegjësimin e publikut në shkolla dhe institucione të tjera shtetërore dhe private për rrezikun e zjarreve dhe mbrojtjen nga zjarri, duke përqendruar në ndalimin në largësi 200-300 metra të ndezjes së zjarrit në pyje kullota ose jashtë tyre që rrezikon djegjen e pyllit ose kullotës. Ndalimi e tymosjes së bletëve në pyje kullota përveç se ky veprim kryhet me mjete që kanë pajisje të posaçme dhe kapak të thjesht të mbyllur. Mbajtjen në kontroll të vizitorëve, ekskursionistëve, grupeve sportive gjatë vizitave të tyre në pyje dhe kullotave, të blegtorëve që shfrytëzojnë kullotat verore dhe të subjekte dhe individëve që punësohen në shfrytëzim të lëndës drejtësore dhe prodhimeve të tjera me origjinë pyjore. Ndallimin e përdorimit të thapave të fishekëve të gjahur prej material që merr zjarr, lehtë, letër, lini, pese dhe të tjerë. Ndalimin e djegjes së kashës së të kohave bujqësore që rrezikojnë për hapjen e zjarreve në pyje kullota pa marrjen e masave parandaluese. Ndalimin e qitjeve në predha që shkaktojnë zjarr në zonat me dorë pyjor, pethat, mbeturina pyjore, shkarpa e tjerë. Mbajtjen nga gatishmëri të sistemit lajmërimit. Materialin e kanë gjithë këshilltar, është shumë e rëndësishme për të tillë të pasja e bashkisë, sepse një mënyrë e këtë jetë edhe një domethënë edhe një formë komunikimi me publikun, me qytetarët, edhe shumë e rëndësishme edhe komunikatat e vazhdueshme në pas. Do të bëhen edhe parolla, sinjalizimi kështu. Janë gjitha të mbrojtja se janë parashikuar te materiali në fakt është shumë preciz, edhe të qenë bashkia korekte në ndërpyetje, ashtu mirë është në fakt drejtoria ju me bën një parë të riskut për bashkinë për zjarr. Okej. Domethënë, parta e riskut, domethënë deponisë në numrin zjarri në zonat të caktuara, pra cilat në zonat më të rrezikshme, sepse ka zona që s'ka fare zjarr. Domethënë, po të thotë që atje nuk do të zbatohen masave të tjera. Por që në fakt duhet të jetë edhe një karakteristikë nga nga ana teorike është shumë i mirë, por nga ana praktike zbatim ka zërë. Pra, kanë projekt tjilë kena miratu edhe pidit e tjera dhe nuk ka gjithë zbatim, sepse faktin flasin pakin për zërë në nere. Jo ma pak se 10 ditën kam rastisht me kaluanes, kam punën në flet, ka pas djekje nga familjar, të djekë zonin arën e vetë, po ajo eskalën e kalen në bërë. Nuk e di se si kemi bënë të tabela, e kemi lexuar në, a me lexuar vrejtus, të marrë rogin Tiranë, se besoj se i lexoj. Por vrejtus, pra vana. Për menimin të mund të ta shkruaj edhe boshën në punë këtij plan masash, sepse masat janë shumë mirë, por nuk zbatohen. Se në fatur faktin ka shkruajë. Plania. Tja parashikim, nuk është... Pastaj përgjithësinë kanë ato gjyre në Ne është shumë e rëndësishme që ne prodhojmë një vendim të mirë. Një prodhim. Nëse ne prodhojmë një vendim të mirë që ti thua shumë i mirë,
Nishe Po, kryetar. Përgjithësi e mën në fakt jo, e mën kryetari. Na kena bërë për shërbim. Po kryetari është drejtoria për to se edhe ky po sepse është një strukturë kretë veti drejtoria e shërbimit pyjor, është një funksion i deleguar, mos gabosha, është funksion i deleguar, që s'di. Nuk ka që parasisë po me të para ka të kryetari i bashkisë e administratorin të rrës se sa vetus. Në falë, ne si drejtëri kemi qenë për situatën e zjarrit, kemi qenë gatshëm 24 orë për me ato mundësi që kemi pas. Praktikisht, për zjarrin kvalitet e tim shumë mirë të danë, se si ka qenë gatishmëria e juaj. Tash unë thash edhe herë, dhe kryetari i bashkisë para të rrës se jo. Për zotin për mendimin tim është të pa katastrofën që ka ndodhur në zonën e Blerhenit, për mua është inekzistente. Në fakt, në toshë për sistemi komunitar e kena më të mirë. Në të lanë është një shkujës. Dhe në studi efekte që të të sjale. Kena më të mirë po kena me studi efekte. Bashkit e tjera, për të bashkit e mëdhëve, sepse s'de për shumë punë komentare. Ne shem vallin tërë, nuk bashkit. Po, e shve, vullnetarë të nga për zotë, se me të thonë drejtën, bashkit kulturë vullnetarë, ja, Për zotë nuk ka për shqipnia në fundar ma shumë zemra se nuk ka dhe. Një voluntarizmi është çështje kulture. Ne se shiko dy zona. Ne zona jonë, po e kena të shikume nga koha gjatë se atë voluntarizmi është e shërbimit. Po. Nuk ka punëtore, e në Shqipëria të gjashtë, po se klamë Ja, po i ka ligë. Ja, të gjashtë. Po, absolutisht e di që atëherë unë shikoj si është puna. Jeni ju, është uri, është Mishof Mali që ka kontribuar në atë periudhë në mënyrë të jashtëzakonshme, pra zjarri ka qenë për te, dhe në fakt kanë kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme në mbështetje logjistike, mbështetje me materiale, me purimin njerëzor, domethënë, sa do të thonë gjithin makinën me të banë ujë e shikoa shumë rëndësishme me të prodhë dhe dy shishe ujë e tjetër, në të rëndësishme se ka qenë njerëzit ma e planit, dhe ka qenë me një 20 orë, edhe mi që me mrogën atje, që ka qërëni ati, pra s'dela zjarë, është në a raportu këtë zjarë. Unë kam qenë ati që ka rëzjarë, unë kam dalë për balë, situatë që atë që ore, të ka qenë në rëzik, ka qenë policia, ka qenë krejtë institucionë, bashkia në parë kjo, impenimi ka qenë maksimal. Por unë kam qenë për balë dhe shumë atakisa e lujtë. Dhe sincerisht ka qenë një situatë katastrofike të fryer, të më thënë, ka qenë momenti maj, të më thënë, bashku tamë, rastësi ka qenë këshia për më njëllë edhe ma shumë. Nuk ka shumë të bukur, me pasë edhe të duke i por ka pasë mësi ku ma shumë nga persone përgjegjës. Besjana thotë që duhet raportimi po, Sepse ne ka diskutuar edhe herë, në vetë ka pasur që anketën e marrë kohë herë, zërmi është raportuar edhe po normal. Ne sot votojmë planin e masave, edhe kështë Asë nuk ka dënë konkluzion se na e kena vërthu buka një zvatë dhe ka një zdo ka mësore. Dhe vërë, të s'kena një raport, në? Kjo ishte është shpautë si një këmë fajtër. Një pitu dhe dhe një lërësi të shqytetëshin dhe në mesi zjarën pyë kullota së pas jaktyre afer pyjeve. Në thash, para dhe dish në flet një patin edhe një gale, në dhe rrasë po shqyqyre u një ka pasoja. Kështë Një mirë. Kemë pa përgjësi këtë pyjeve. Tash. Si bërën drogët, për brojtus e kërë. S'kam përvullet të artë, më të shë kanë dërë, kam milion i pasë. Për shto Që ka të se një dhe bërës? Për në bashkëpunim edhe me zjarë fiksët. Në kush është dakord në miratimin e projektëve dhe njimit të paracitur.
edhe për parandalumin dhe shurën të kullota, si dhe për krijimin e një njësimi monetar të shurës së zjarrit për vitin 2026 në Bashkinë Shqiptare. Kush është pro? Kundër, 1, abstenim, 0. Pra me atë me një udhje, besoj. Po, të dhe dhe pra një kundër, një atë. IKT, vendim për një ndryshim në VKB nr. 8, datë 27 vitit 26 për miratimin e legave të pagave të administratorëve të Shqipërisë, fusharat njësive administrative, institucionet të varësisë dhe funksionet e deleguara për vitin 2026. Arsimit të bazë, stokë, çka e tjerë, atëherë detyria për një njerëzore. VKM-ja dalë ditën që ne kishim ledhen për ndryshimet në strukturë dhe për këtë do e paraqesim sot indeksimin e pagave. Pavarësisht unë e kam cituar edhe në ndryshimin që kemi bërë mbledhjen e kaluar. Sipas VKM-s numër 127 datë 27 vitit 2026 për disa ndryshime në vendimin numër 425 datë 26/6/2024 të Këshillit të Ministrave për miratimin e strukturës dhe të niveleve të pagave të punojësve mësimor dhe të punojësve të tjerë jo mësimor në institucionet arsimore dhe në institucionet e plotësuese të sistemit arsimor para-universitar. Do me thonë këtu përfshihet kopshti edhe QKF-ja. Sipas lidhjes së tretë të kësaj VKM-s, janë paraqitur edhe në tabelat janë pasqyruar që janë të çdo secilit paraqitura. Thjesht është bërë indeksim pagash, jo ndryshime pozicioni. Sipas ndryshimeve të VKM-s. VKM-s. Po sipas lidhjes së tretë, i kanë paraqitur në tabela, janë pasqyruar. Thjesht pasqyrat po, janë në deleguara e pagave dhe ato sigurisht ka bërë shtesën tanë përputhje me VKM-n. Po. Do të thënë VKM-ja për pagat e arsimit parashkollor ka dalë më vonë se të gjitha VKM-t. Okej, atëherë kush është dakord me miratimin e pikës 8 projekt vendim për një ndryshim në VKB nr. 8 datë 27/2026 për miratimin e nivelit të pagave të administratorëve të Bashkisë, fusharat mësive administrative, institucionet të varësisë dhe funksionet e deleguara për vitin 2026. Kush është pro? Kundër? Ska, abstenim, ska, me atë me numrin e të votave të pjesëmarrësve. Miratimi e raportit vjetor të veprimtarisë dhe vendimmarrjes së Këshillit Bashkiak, fusharës për periudhën janar të vitit 2026. Pra miratim me vendim. Pra të vendim për miratim e raportit. Okej. Nëse naze? Atëherë përshëndes edhe një herë. Unë vetëm por dhe ato që ka ju gjatë gjithë vitit 2025 kemi pas veprimtarisë dhe vendimmarrjes së Këshillit. Këshilli Bashkiak si organ përfaqësues dhe vendimmarrës së Qeverisë Bashkiake i ushtron përgjegjësitë e tij qeverisë duke respektuar pajën e demokracisë vendore, transparencës qeverisë, lidhshmërisë, duke përdorur në ekonomi eficiente, efektivitet, burimet njerëzore, financiare, fizike, natyrore, si dhe teknikë të shëndetësisë. Drejtoria e Këshillit Bashkiak kërkesat për zbatimin e detyrimeve që kërkojnë nga ligji, aktët ligjore në zbatimin e tyre, si dhe rregulloret e miratora nga vetë Këshilli. Nuk po përfaqësohen disa nga aktivitetet e Këshillit Bashkiak shtator për vitin 2025. Gjatë vitit 2025 janë zhvilluar 36 mbledhje komisionesh dhe pjesëmarrje të 15 qytetarë. Numri më i madh i mbledhjeve të komisioneve është ai komisioneve të përhershme me 34 mbledhje dhe 2 mbledhje për komisionet e tjera të cilat janë ngritur për problemet të bosnjikëve të miqtishëm i vendimit. Për periudhën janar-dhjetor 2025 janë marrë 31 vendime qësie në Këshillin Bashkiak fusharës, nga të cilat për 48 vendime është shprehur pozitivisht për dishmërinë e institucionit protekcie të Sharkut dhe 3 vendime janë thyer për rishqyrtim dhe mëpas janë miratuar ata. Numri më të madh të vendimeve përkojnë vendimet që kanë të bëjnë me ndihmën ekonomike nga kontributuar i blokimit ekonomike dhe 6% në rreth 23.5%, pastaj vinë vendimet në lidhje me buxhetin, sipas fazave të programit buxhetor 2026-2027. Mund të përmendim si vendime kryesore të vitit kaluar, vendimet për miratimin e programit buxhetor apat mes sipas faktave, vendimet për ndryshimin e buxhetit, vendimet për dhënat buxhetore, vendimet për paketet fiskale,
Vendimet për planet të menaxhimit siç kanë qenë plani i bashkimit të hyrëve, plani i menaxhimit të drejtave, plani social vendor, plani i arsimit para universitar, plani vendor i integritetit, plani vendor i bazës gjinore, vendimet për bursat të nxënësve që studiojnë në shkolla profesionale, vendimet për titujt e vlerë, që ka dy tituj deri gjatë vitit 2025, vendimet për dhënie pronash në përdorim, vendimet për projekte të investimeve në vepra publike. Gjatë mbledhjeve të Këshillit kanë marrë pjesë në salarish publik këshilltar afërsisht 73.3%. Mbledhjet janë përkontruar nga 54.94% e këshilltarëve të shumtën e herë. Nëse ka pas ndonjë rast të mungesës së ndonjë këshilltari në mënyrë të përsëritur, arsyet kanë qenë të forta. Gjithë dokumentacioni i projektit të shkruar gjatë mbledhjeve të Këshillit është publikuar në faqen web të Këshillit, pasi është dhënë mundësi që kështu ju ka dhënë mundësi që të varet të njihen me ta. Në regjistrin online për transparencën e mbledhjeve të Këshillit janë të dokumentuar të gjitha informacionet mbi mbledhjet, duke filluar nga themja e mbledhjes, oraret e mbledhjes, videot e mbledhjes dhe proceduralet e tyre. Mbledhjet e Këshillit janë transmetuar online në Facebook të Këshillit Bashkiak. Do të vazhdojnë të transmetojnë mbledhjet live stream në Facebook, mësuar kjo dhe nga bashkëpunimi me projektin Bashkitë e Forta, financuar nga Qeveria Zyrtariane. Gjithashtu, rësi për vitin 2025 ka qenë se gjitha mbledhjet e Këshillit i gjeni edhe në kanalin YouTube të Këshillit Bashkiak. Kemi dhënë linkun të raportit, e keni të gjithë negociet tuaj. Këtu që rastin falenderojmë projektin Bashkitë Forta për gjithë asistentet teknike dhe operacionale lidhur me transparencën e buxhetit. Të jetë Këshilli Bashkiak në pavarësi në transmetim pa ndërprerje live stream të mbledhjeve dhe krijon mundësi të jetë transparent lidhje me gjitha vendimet që me ato problemet që trajtojnë për të ardhur në vijim qytetarë. Lidhur me kërkesat e ankesave të qytetarëve në Këshillin Bashkiak Fusharës për periudhën janar-dhjetor 2025 janë regjistruar 12 kërkesa, të gjitha të marra në konsiderat dhe trajtuar në Këshillin Bashkiak. Pjesa më e madhe e kërkesave kanë qenë për pastrim rrugësh, mungesë të ujitshëm, hapje rrugësh, problematika e majve të ujitëvaditës e të tjerë. Të gjitha kërkesat dhe ankesat e qytetarëve janë pasuruar në regjistrin fizik dhe në atë online të Këshillit Bashkiak. Gjatë kësaj periudhe nuk ka pasur peticion dhe nisma të qytetarëve të depozituar në Këshill. Këshilli Bashkiak, në koordinim me bashkinë, do t'i japë përgjigje të gjithë shqetësimeve të qytetarëve në mundësitë që kanë në dispozicion. Të gjitha kërkesat dhe ankesat janë të publikuar në regjistrin online. Kërkesa ankesa dhe në faqen web të Këshillit Bashkiak. Sa i përket konsultimit me publikun, Këshilli Bashkiak i ka kushtuar momente të veçanta të kërkesave publike për projekte të cilat kërkohet me ligj. Janë zhvilluar 16 dëgjysa publike për 9 projekte konkretisht, për planin vendor të integritetit, planin e bashkimit të ekonomisë pyjore dhe arsudik, planin e menaxhimit të mbledhjeve, plani social vendor, plani i arsimit para universitar, plani vendor i barazës gjinore, plani vendor për transportin, relacionit për balans 2026-2028 dhe plani për dhënien e përdorim fondit publik për energji të rinnovshme. Në të gjesa kanë marrë pjesë gjithsej 400 dhe 1 qytetar, biznese, grupe interesi, antar Këshillit, ku janë dhënë 118 rekomandime në të gjesa publike, nga të cilat arsye të fondeve në dispozicion, 36% numër parasysh nga bashkia dhe pjesa tjetër ka qenë për nevoja që nuk janë kompetencë e bashkisë, përgjigje si për shembull problematikat me instalimin e kishëm dhe çmimin e ujit. Të gjitha informacionet për konsultimet me publikun janë publikuar në regjistrin online për konsultimin me publikun faqen web të Këshillit Bashkisë. Në raportin që keni në negociet tuaja keni edhe tabelën me gjitha shifrat, unë nuk përcitoj shifrat të vlerëve. Aktivitetet kryesore gjatë vitit 2025 në kuadër të projektit Bashkimit të Forta financuar nga STC, Agjencia Zyrtariane për Zhvillimin dhe Shërbimimin e Qeverisë së Sudisë, zbatuar nga Medetas, nga zësëllime sekretari i Këshillit Bashkiak Fusharës, morën pjesë në një tërheqës pune të Universitetit të Bashkiak Fusharë të Shkodrës dhe Institucionit Shpërtheksit Qarkut, me qëllim forcimin e bashkëpunimit të rritjes institucionale të tyre. Në këtë tërheqës u diskutuar një raport kryesimi të situatës, diskutuar nga ITM-ja në qershor 2025 për 6 këshilla bashkiake, Shpijak, Shkodrë, Lezhë, Medik, Digër, Kukës, Kujen, evidentuar problematikat në ndryshme të kategorizimin dhe trajtimin e akteve normative dhe individuale, si dhe në cilësinë e dokumentacionit shoqëror që përcjellet për verifikimin e ligjshmërisë në vendimet e këshillave bashkiake. Këshilli Bashkiak Fusharës, për aktivitetet e vitit 2025 ishte planifikuar të shfrytëzojë 722.000 lekë për shpërblimin e qytetarëve dhe kryetarëve të fshatrave, për pagat e punës së sekretariatit të qytetarëve, për kancelarit trajtimi e tjerë, nga të cilat 522.000 lekë për realizimin e aktiviteteve të Këshillit Bashkiak. Gjatë vitit 2025 janë shpenzuar për Këshillin Bashkiak 93.500 lekë kryesisht për kancelarit të gjesa publike dhe aktivitetet e tjera të Këshillit Bashkiak. Në propozime përfshirën edhe shpenzimet e transportit të këshilltarëve për marrë pjesë të takimit, këtu nuk përfshihen shpenzimet për honoraret e këshilltarëve. Këshilli Bashkiak ka miratuar planin
edhe këtë ditë ka organizuar fushat advokimi në Facebookun e Këshillit Bashkiak për të ndihmuar fiskalën e qytetarëve. Vendimmarrja duke ftuar qytetarët të bëjnë pjesë aktive në dialogun e qeverisë qendrore, përdorin instrumentat e Këshillit për të zgjidhur problemet e tyre. Qytetarët mund të ndjekin ndërtet e ndajnë në Facebook të pastë qytetarët e Këshillit Bashkiak apo të marrin pjesë në dëgjesa politike për projekte të ndryshme apo për buzhimin e bashkisë. Gjithashtu, mbledhjet e Këshillit janë edhe në kanalin YouTube të Këshillit Bashkiak. Duke ju falenderuar njëkohësisht dua të provizojmë për seriozitetin, korrektësinë dhe gjithë angazhimin tuaj në gjithë fuqinë e punës dhe aktivitetet e Këshillit Bashkiak. Ishte me aktivitetet e Këshillit Bashkiak. Okej, unë është dakord me raportin e trashëgimit në sekretariat të Këshillit, por miratin e raportit tjetër të përndërtuar në vendimmarrjes së Këshillit Bashkiak fushës për periudhën janar dhe deri në 2025. Kush është dakord? Kundër, abstenisht, nuk ka miratë. Shqyrtimi, kërkesa dhe ankesa të qytetarëve dhe institucioneve tjerë, kalojmë te pika 10 një Apo e një diçka. Themi ne, shiko, kjo është në fakt, kjo është pika të ndryshme, ma nisë e ose për të shok pak të Kisha, atëherë. Peticionin e këdojmë më mirë shumë. Kena një peticion për absolute të pjesa e kërkesave të një komuniteti të vajzave grave të zonës sipër. Lutem, qetësi, qetësi pak. Unë bjo. Por gjithë bashkisë pusharës edhe gjithë zonës.
Për më shumë, po e lexoj peticionin, nga falenat se da diskutojme dhe të pojnë dhe ndihme. Drejtuar presidentit të Republikës... Pasim, një sekund. Një sekund. Okej, një sekund. Për tjera që në marrë. Po përpo, kena... Një sekund. Po prit më bravo. Prit, një sekund. A prit më tjerë nëse... Drejtuar presidentit të Republikës së Shqipërisë, zotit Bajan Beker, kryeministrit të Republikës së Shqipërisë, zotit Edi Rama, ministrit të infrastrukturës dhe energjisë Enea Karakashi, drejturia e autoritetit rrugor Amit Kozeli, kryetari i Qeverisë të Republikës së Shqipërisë Niko Peleshi, prefekti i Qarkut Shkodrës Kozet Raku, kryetari i Bashkisë Qendrore, Këshilli Bashkiak Fusharës, Agjencia për Zhvillimin Rajonal e Veriut, deputetet i Qarkut Shkodër, Mariana Koqeku, Onita Beleri, Gjenis Qela, Buja Regja, Luciano Boshi, Liki Hoti, Greta Bardeli, Ramadan Likaj, Vars Pania dhe Tom Gjoshi. Kërkesë për ndërtimin e segmentit rrugor i Ballës Tjerës. Të nderuar, ne, gratë dhe vajzat e zonës së Ballës, përmes këtij peticioni ju drejtohemi ju për të kërkuar mbështetjen dhe ndërhyrjen tuaj institucionale për ndërtimin e segmentit rrugor i Ballës Tjerës. Ky peticion besojmë fort se do të mbështetet nga të gjithë banorët që prekin drejt për drejt nga kjo rrugë. Pasi, rruga kuptohet si shpresë për komunitetin. Ky segment rrugor nuk përfaqëson vetëm një investim në infrastrukturë, por një detyrë shpresë për jetën, zhvillimin dhe të ardhmen e zonës tonë. Për shumë vite, mungesa një rrugë të papërshtatshme ka sjellë izolim të thellë për fshatat e kësaj treve, duke ndikuar drejt për drejt në largimin e banorëve dhe rrezikin rreth demokratisë së vendit tonë. Ndikon tek përmirësimi ekonomik dhe social. Ndërtimi i këtij segmenti rrugor do të ndikonte ndjeshëm në përmirësimin e jetës ekonomike dhe sociale të banorëve. Hajde të mësonte lidhje më të shpejta dhe më të sigurta ndërmjet zonave, do të lehtësonte qarkullimin e banorëve për produkte bujqësore dhe detyrale, si dhe do të hapte mundësi të reja zhvillimi për turizmin dhe ekonominë lokale. Ka rëndësi të madhe rajonale. Kjo rrugë ka një rëndësi të veçantë rajonale, pasi impakti i saj shteti në një territor të gjerë, duke krijuar lidhje të rëndësishme infrastrukturore nga Tropoja deri në rreth Skënderbitës. Për shumë familje, kjo do të thotë më shumë mundësi për të jetuar dhe për të ndërtuar të ardhmen në vendin e tyre. Ndikon tek ruajtja e komuniteteve rurale. Zhvillimi i infrastrukturës është një nga faktorët kryesorë për të mbajtur gjallë zonat rurale dhe për të parandaluar tradhtisjen përfundimtare. Për këtë arsye dhe për shumë të tjera, kërkojmë që kjo kërkesë për ndërtimin e segmentit rrugor i Ballës Tjerës të merret në konsiderat nga ana juaj si një prioritet për zhvillimin në këtë zonë dhe më gjerë. Me respekt, gratë dhe vajzat e Ballës, data 8 mars 2026. Fakt peticioni është një datë shumë domethënëse. Është dhe për Atëherë na kërkojmë edhe mbështetjen tuaj me firmat tuaja, gjithë cilë edhe shqiptarët në të zonat ku janë, mundim që ta bëjmë të realizueshme se të pakën shkojnë peticionati firmos. po tjetër. Na foto dhe ne, e lista në firmos. Ne firmos. Për shembull, në fund, po. Jo, kjo është një iniciativë shumë e mirë, na foto dhe ne, emrat, fusim gjithë emrat, ne si këshill e bëjmë, e japim mbështetjen tonë me shkres. Bashkangjitë peticioni ka dhe një tabelë për peticion. Po, bashkangjitë për peticioni, është tabelë. Jo, shiko, Vilsa, kjo është një ide që a diskutu në ndër vite. Sepse e para është një rrugë që thënë drejtën në lidhë bashkinë tonë, shumë ma shpejt, shumë ma shkurt,
me pjesën e Alpeve dhe me pjesën e Kosovës me Gjakovën. Pra si shka qenë tradit që gjithmonë zona ju ka pas marrëdhënie me Gjakovën. Por është edhe një mundësi për rritjen e turizmit në zonën e Iballës, sepse gjithë ato turista që vinë në bregun e Drinit, për gjatë lugis Drinit, që lugina Drinit fillon turizmi që nga Komani, te pjesa e Berishës, te Lumi Shalës dhe vazhdon me Valdonën. Në fakt, duke u pa kjo rrugën mendoj që por unë mendoj që kjo rritë edhe fluksin e turistave, se duke ofru rruga është një oportunitet që një turist që vjen deri aty del edhe sipër për të pasur zonën e Iballës, dhe është një rrugë që e krijon mundësi, është një mundësi ma tepër edhe për turizmin, por është një mundësi edhe për vetë, jo vetëm për Iballën, por edhe për Tërkovjen, sepse në fundit, sa i takon disa kilometër, duke e një këtë 29 kilometra, mos ka bosha në kilometra, të prejnë që pas për një projekt që kanë bënë për edhe, duke të ashash. Po i bjeve shumë të rrugë. Në anë e 36, shkurtohet një 20-30 kilometra. 20 kilometra. Je, ma shumë. Zërzdajt për urës për dajt. Ma shumë. Lërë të mundjes. 45 adorë, 4 vajtë. Zërzdajt ma shumë. Edhe të shashtë. Sa e gërë? A ju shumë, me i bëdhe i se. Zërzdajt të nëmë. Si që në shkojnë, Gjusë për gjusë e shumë. e si shmashtë bashkojnë sa më shumë, Në ura të rritë. sa më shumë firma, që da të shojnë sa më Një shumë. të drushë. Një s'ma këtë. Ti mund të bjesh në drushë. Ke dy opcione, jo ke dy opcione. Ti bje dhe kaosit. Ka daj një shkollër e ka në më shërë. Atëherë, në me shtetin tuaj dhe sa më shumë firma, zonën e kryetarit bashkisë, Absolutisht. Shqipje, bismen edhe për të lërë, se po shkollë. i kopit për të lërë, dhe qëtë në nëse të përveprojnë investimin tonë që përshin të Besoj ndaj mendimin e gjithë shqiptarëve që na pa na pjesë e këtij peticioni, edhe nëse kërkohet edhe institucionalisht, ne vendosim sot për ta mbështetur, domethënë a jeni dakord që ta mbështesim si iniciativë? Okej, pra, dakord. Është pa vendim, por ne u shprehem në mënyrë që edhe nëse nazja po e mundet një shkres, për ta mbështetur, ne tash e morëm me miratimin e Këshillit. Pra, nëse unë pa një shkres, kryetari i bashkisë, ky e bën se është institucion vete, ky e bën pa në si individ mund të jetë edhe së. jo, si individ ne fillojmë që së. Si këshill nëse kërkohet nevojitet, prapë ne po e përgjesim edhe Thjesht po thoya si procedurë, nisin procedurën në shkresë zyrtar, se si tani pra, ne e dham një farnyrë se na dhe ne nuk morëm një vendim, por ne morëm një mbështetje dhe një miratim. e kuptoj. Unë dhe ti që nesër me po një shkres, jena të shpreh mendimin e gjithë Këshillit, okej? Ja, ju falenderoj edhe ne të gjitha gravat dhe vajzat e Iballës. Shpresoj se Mbarësi e suksese, ma thjerë, E bje rruga. inshallah. Shpresojmë. Ja, shpresoj. Atëherë kalojmë te një ankesë tjetër më të interesën. A da ke lezu këtë të materialiti? Apo ja fillën të lezu disë unë? Kam lezu ashtë shumë sa, ha? Po, pësër. Ento. Ashtë të në të pëjtë, që të në armë. Ashtë Gjovani, që moshë në pashë. Kush tjetër po? Kush tjetër? Hajde fillën.
Aty. Ula. Si një vend të telefon. A mu u kështu? Jo, këtu. Afër po me riafër me bashkë. Kena ne do ashtu. Po të shia këtë rritin si bashkë i shënë. Apo ashtë. Sa për falë. Ja, to ashtu ja. Ashtu ja, to ku ka foli do. Ja po na di ku me ne Përshëndetje gjithëve. Këshilli Bashkiak në vendimin numër 6 datë 4/2/2026 ka marrë vendim për hapjen e rrugës Kalimi të zonës së Shtrisë së Limaj, të pretenduar blokuar nga zoti Xhevat Selimaj. Ky vendim është ankimuar formën e ankimit administrativ bashku nga Kodri i Procedurave Administrative pranë prefektit Qarkut, i cili nga ana e tij e ka përcjell ankimin pranë Këshillit Bashkiak dhe Bashkisë Fushatës për rishqyrtimin e vendimit të marrë nga ky këshill. Nga ana jonë janë marrë disa procedura duke filluar nga emërimi im si ose autorizimi im si sekretar i këshillit për këtë ankesë. Ankesa është regjistruar në regjistrin e ankesave parashiku në BKB numër 20/2020 për rregullorën e trajtimit të ankesave dhe peticioneve nga qytetarët. Është krijuar dosja, janë bërë njoftimet qytetarëve, gjithashtu referuar BKB-s për trajtimin e ankesave. Ankesa bashkë me vendimin e këshillit është dërguar drejtorisë përkatëse të planifikim të territorit për dhënien e vendimit. Referuar pikës 3 të ligjit 21 të rregullorës përkatëse, ku drejtoria përkatëse ka dhënë mendimin e saj formuluar nga drejtori dhe specialisti i kadastrës. Dokumentacionin e kemi paraqitur në dosjen përkatëse. Trajtimin e ankesës mund ta vazhdojë së këshilli. Janë njoftuar gjitha palët për këtë çështje. Shoh që vetëm njëra nga palët është paraqit. Nuk kemi njoftim për shtyrje ose ndonjë arsye mos pjesëmarrje nga palët të tjera. Në përgjigje të ankesës së qytetarit Xhevat Selimaj, drejtuar prefekturës së Qarkut Shkodër, pjesa konflikt interesi në sekretarin e Këshillit Bashkiak. Këshilli Bashkiak ka një praktikë pune duke u bazuar në BKB numër 20 datë 27/5/2020 për trajtimin e kërkesave dhe ankesave të qytetarëve. Në rastin e kërkesave njoftohet përkuesi që ka paraqitur kërkesën. Në rast të ankesave të tjera palët e vështirë konflikt. Në ankesën përkatëse thuhet ka marrë në dieni se me vendimin e datës 30/1/2026 Këshilli Bashkiak Fushatës ka vendosur në mënyrë arbitrare dhe jashtë rendit të ditës mbi kërkesën e zotit Jusni Basri Selimaj për hapjen të një rrugë kalimi në Florentinë. Kjo ankesë është bërë nga zoti Xhevat Selimaj. Në pozicionin e sekretarit të Këshillit ju bëjmë dije se vendimi është marrë në përgjigje të kërkesës së sekretarit të fshatit Fushatës, zoti Lek Curri, i cili ka paraqitur një kërkesë në disa mosmarrëveshje mes vetit dhe djetëve të zotit Basri Selimaj. Dhe ka qenë njoftuar qysh në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të dhjetorit 2025 për trajtim në këshill të kësaj kërkese. Kryetari i fshatit ka qenë prezent kur është anulluar në mbledhjen e dhjetorit të vitit 2025 trajtimi i kërkesës me qëllimin e hetimit të mbeteshjes së statut nga ana e komisionit të ngritur në përgjigje të kërkesës së qytetarit zotit Jusni
institucioni kanë shkuar në ngjarje njëra nga një përfshirë edhe kryetarin e bashkisë. Dhe kanë diskutuar me përfaqësuesin e rrugës. Kështu papen është në mbledhjen e janarit 2026. Pra, vendimi numër 6, datë 30 fort 2026 është marrë me kërkesën e kryetarit të fshatit Fushamit, zoti Lecuri, mbi disa mosmarrëveshje të tjera me zotin Basreni. Dhe jam në një kërkesë të qytetarit të Smiselimit, siç pretendon ankuesi Gjevasi Limaj në ankesën drejtuar prefekturës. Po citoj edhe herë një pjesë të ankesës fjalë për fjalë ku thotë: ka marrë në ndjenis me vendimin e datës 31 fari në mënyrë arbitrare dhe jashtë vendimit është marrë vendim për hapjen e rrugës kalimit mbi provën time. Sa i përket kësaj pavarëtete që sa do fundova nga ankesa e qytetarit Gjevasi Limaj, i dhëmi dije se natë mbledhje nuk është trajtuar kërkesë e qytetarit zoti Jusnis Limaj, siç stohet në ankesë. Por është trajtuar kërkesa e kryetarit të fshatit Fushamit, zoti Lecuri, i cili ka paraqitur kërkesën dhe ka qenë njoftuar qysh në mbledhjen e Këshillit Bashkiak të Dhjetëtor 2025. Ku ka qenë prezent për trajtimin e këshillit të kësaj kërkese në mbledhje. Vazhdon ankesa me pavarëteta po thotë jashtë anit ditës. Këshilli Bashkiak ka një praktikë pune bazuar rregullore dhe në këtë numër 20 për trajtimin e kërkesave dhe ankesave qytetarëve. Për kërkesën që është trajtuar ka qenë ftuar kryetari i fshatit zoti Lecuri, që në mbledhjen e dhjetorit ku ishte për herë të parë objekti i trajtimit kërkesa e tij. Pra, për të kërkesën e kryetarit të fshatit nuk është ftuar as kryetari i Smiselimit, i cili ju është bllokuar rruga, dhe as kryetari Gjevasi Limaj, i cili ka bllokuar rrugën mbaj tij, por janë thirrur prindërit e tyre, me qenë se personat e komplikën vlezër, dhe kërkesa nuk ishte asnjëri nga këto dy. Për sërin në rendin e ditës nuk shënojnë asnjëherë emra konkret, por kërkesa apo ankesa qytetarëve, duke pas parasysh ligjin numër 124/2024 për mbrojtjen e dhënave personale. Ndaj në njoftimin e asaj mbledhje, por edhe të tjera mbledhje të shënojnë pika në rendin e ditës, shqyrtimi i kërkesave dhe ankesave të qytetarëve të institucioneve të tjera. Askush nuk ka drejtë të informojë shtrembur apo të keq informojë qytetarin lidhur me përmbajtjen e çdo shkresë që del nga sekretaria e Këshillit Bashkiak. Kështu bie poshtë ndihmi ku ankuesi Gjevasi Limaj thotë në ankesë jashtë rendit e ditës. Në rastin e kërkesave njoftohet përkuesi që ka paraqitur kërkesën. Sa i përket citat në ankesë, sekretari i Këshillit Bashkiak ka përgatitur organizacion në favor të bashkërisë së saj, qytetari Gjevasi Limaj Gjenjen ka sigurisht sepse konceptimi i vendimit në fjalë është pikë për pikë sipas të konkluzioni që ka marrë Këshilli Bashkiak në atë mbledhje, lidhur me kërkesën e zotit Lecuri, kryetari i fshatit Fushamit. Për vërtetimin e kësaj që sapo thash, janë dëshmitari i këshilltarëve, kryetari i Këshillit dhe kryetari i Bashkisë, i cili ka qenë prezent në trajtimin e kësaj pike në mbledhje. Gjithashtu gjendet proces verbal i mbledhjes, si dhe video transmetimi live për asaj mbledhje në Facebook të Këshillit Bashkiak Fushamit. Sa i përket thënies në ankesë se vendimi i Këshillit Bashkiak është marrë për hapjen e një rrugë në favor të zotit Jusnis Limaj në provën time ankuesi Gjevasi Limaj, me ndërhyrjen e sekretares së Këshillit, kërkojnë dëshmitar të gjithë këshilltarët për të thënë realitetin e mos ndërhyrjes time si sekretari i Këshillit. Në ankesën e seku, po I keni ndërsi të sëj, e gjithë praktikën që është një për të caktu të kërkesa ime, për të caktu aldi për me një sigurisht, për të një të qështje, për të suar të kriterë, mos në pas konflikt të interesi. Atëherë. Në ankesa që ka po Gjevati, kemi kjo karta dhe certifikat për usie nuk shëtë. Cila është certifikata? Shiko të shi,
Po pra, te hartat që i ka pru, bashkia i ka shu dhe i ka verifiku të zyra regjistrimit të pasurive. Dhe ato, po pra, dhe Drejtoria e Planifikimit, Kontrollit të Territorit dhe Investimenteve ka këtu një përgjigje, ku thot, rrugë atjere Aldi ka po kërkesë të Drejtorisë Planifikimit, Kontrollit të Territorit dhe Investimenteve për bashkisë. Kuja është drejtu me saksu pozicionin që ka rruga dhe pozicionin që përpronin që pretendën gjevati. Se në fakt këtu, unë dokument provën nuk shëf certifikat pronësie, është certifikat e pronësisë, po kërkuan. Pra, me këte certifikat pronësie, kanë verifiku dhe thot, rrugë just bazuar në ligjin e 2015 përveç servisë vendore, si dhe në përgjithësi shkrestuar numrin 931 protokoll 24/2026 kërkesë për dhënien e ndihmës së rrugës kusht. Rrugë kalimi auto për të cilin janë në konflikt vëllezër Jusni për gjevasë më valor të fshatit Fushars, nuk është në listë rrugë autorural në prosit bashkisë Fushars, por ka shërbyer si i tillë për shumë vite. Bazuar në akt marrëveshje realizuar në momentin e ndarjes së dyshore nga papajtëve. Nga verifikimi i dokumentacioneve kartografike dhe ligjore të depozituar nga njëra palë në konflikt në rezultat se rrugë kalimi i dakorsuar me akt marrëveshje nuk përkon me certifikat e pronësisë me numër 559 të zonës kadastrale 1657 të llojit R sipas partave topografike harta të regjistruar. Dhe duke në kuptuar që nuk kemi cenim pronë private. Dhe kjo pjesa shumë e rëndësishme, në fakt, se kuptuar më zvonë, ishe ta shqiptojnë madhur, mos e kuptohet, ta shqip ta servojnë. Nëse harta të regjistruar do të sakrizohet, vendi objekti do të përkëte me pasurinë 706 nuk është pronë asnjërit nga personat në konflikt. Pra, në gjendjen aktuale se harta treguese vendi objekt konflikti bie në pasurinë numër 861 me pronar personat të tretë bashkë me harta treguese. Sipas kodit rrugor të Republikës së Shqipërisë në ligjin 83/78 datë 22/7 ndryshore me vendimin e KKT-s me numër 4 datë 15/4/2021 për miratimin e PPV-ve për Bashki Fushars, aksi kombëtar rrugor Kuk ka në të dy anët e saj brez të rezervuar që përkon në vendin e konfliktit dhe si e tillë në këtë brez nuk ka të drejtë përgjithësore askush përveç Arashës. Si enti pronari i saj, bashkë lidhur harta e resurseve gjenerore nga sistemi e planifikimit. Ju falenderoj për bashkëpunimin dhe në fakt i bie që i bie rrugë nacionale kanë pas hartës që është marrë në sistem. Pra që aty në fakt i bie që s'do të ketë gardë. Ja. Mos u konflikti do të ketë. S'do të ketë gardë, as ato lloj ka që janë rrugë s'do të jetë. Ne ka na kena trotuare të prona ku e ka marrë nga tjetër. Ka pas morë. Pra shteti ka ka vënë trotuarin edhe na ka vënë kufimin shtetin. Ne ka na. Pra shteti po trotuarin i ka vënë kufimin vetes. Derisi do vion, këtu te i vazhdim. Tekshi në fakt shteti nesër, bashkia mund bie trotuarin bashkëpunim me Arashën. Dhe mund bie trotuarin aty. Se ta serojnë këtë zëj herë shumë ligjërisht. Morë, shteti, Po përbëj, morë shteti, morë... A ka po morë shteti aty në Po. Po se ashtë qëmë ka ujtë. Po ma mori se se shumë. Italiani, tu pi ujtë, se nga ka ashtë ujtë. A morë, italiani ashtë të aty. Që e ka po kura po. Kura bojë morë një shteti.
Çfarë muri ka pasur aty? E ka prap. Muri urës. Ashtu bi. Vija ka qenë aty. Ka qenë vi, edhe ashtu tubi Ka qenë orë. e italianit një shikoren të abo. Edhe unë ashtu të E më mend të më mend që në në kote ka thënë të full gabim kur patatet e. Ja, kur ka bën. Ana vetë për ti. 5 metra parë rrugës, pa të fjallë nuk shtekur në kapë. Ana vetë për ti. Shqiptar të nderuar, shiko si është puna, se ne dëshmojnë ne kena marrë vendim, pak se është vërtet. Dhe në fakt ne kena marrë një vendim, se ne kena posticue që mos kërojnë me pronën private, e strukturë, sepse ne s'mund marrë një vendim mbi pronën e kërkuje, që tjena të qartë. Në tjena persona që mund në me shku e hap rrugën tjë dhe pronat e leti kërkuje. Në fakt, këtu pronë nuk është marrë një vendim që nuk është në pronën e kërkuje. Pra shërben si rrugë. Dhe me dokumenta që parasit të nuk bjen tokë të kërkujt, në bazë kartës, që e ka bo verifikimin zyra, unë jam ekspert edhe së pretendej në mojë përsi për eksperti, por që vendimi që është marrë herën e kalume, do më anë është një vendim që është marrë pra të rrugë, por jashtë pronës private të kërkujt. Fakën e alë e njësa është të përre. Kështu që ne një vendim e kena marrë, do bëjmë një shëndrim për këtë vendim. Manet na ishë një shere në manet. Mund të dërë nesha. Shikos si Ashtë një rëdhim që pa ka, mes pa. Pra po që zotit të dhije të fakt, Zje vete, sa sot pjesa e dhe letra vetë zje. Vjeta që jam pa u djesh. Së zje dhe zje. po një gjëmë, po aja është shiko mësa, aja e ndërë pronën në kohë. Se për na ka dërëmojë, ty nga në të ndërë rëpë më në kohë. Shma që e sa të kohë. A butën? Ma për sa të kohë. Pati, që është e përcila 706, është tip rrugët, është është e pjesa për tipis? Në brezi shtu, ha? Është kuj. Që ka punë këtë kjo arta atë rrugës një së të Ashtu që është. Gjëva që një, 706, 823, 823, 823, Ja ka Sepse shiko si është. Po pas vjen edhe një pyetje kam, se i kam parasysh një kështu me nga zyra e regjistrimit. Po të mirët nga përvjetë që në shqipet. Në mos syra. Ka nga pas autoritet dhe shtesh. Autoritet Jo, aty një pronë aty që mi firmosi kufitar t'i kush tjetër. Sa ty ka pas me firmosi edhe kufitari tjetër, Jam vetë që të të mojë. Po ti e për tisë. Jo venat. E kanë pli pra këtëro. Po, Apo kufitar që ljoshi. pronën për t'jenë kufitar të tanë. Ka bojë që ljoshi të se. Po mërë basë që ljoshi nga ka përzi. Nga ka mojë lepë nga përzi. Musë këshë. Ka të gashtë. Ashtë, ore, shiko, falë një sekundë. Se s'kiti pru atë, ose aktin e marris në përdërim, se dy forma ka që ti e posëdën e kjo. Ka më letër që tonë. Po propoj, se do të ishin, na nuk papim letra, ishe. Ja, se në në ishe. Po ishe në ena me fond, me hap letrat janë sa tjerë, ne kini ju ne ashojmë zëtnisë në fjallë, këto, kryetarit bashkisë, ne s'hapim letra. Unë mund të hapi letra për me kryu pinjën dhe me të mërshme. Unë nuk hapi letra se unë nuk firmosi kënë. Unë firmosi, masi flasim të këto. Kur të flasim të këto, firmosi unë. Dakor? Pra që të sërin punën, ideja është të pasej. Që me të dasën? Jo, me fund kur t'jep të shite jo, se kena fund të një vit. Me të për ne. Edhe ne kena një shumë shumë. Bumë bje keshtë dhe për bumë që këna lovë. Pysnia, si regull, ka një. Ose ti, si për.
Po mi kena letra të kena të në. Aktin Kena e marrë. certifikatën e pronësisë ose atë aktin e marrë. Firmat e kena në shumë. Krejti kena. Pa atë në kësë që bëti me stjeka. Zhëvatat me Ama stjeka. pasi, kush e ka aktin e... Aktin e tokës, kadastër, ja kam kalu besnemi djallit më të vogël që më të drejtit dhe asë një plam tokë që kam mojtë për veti. I se ka më burë. Prit, Ore, Jusnia, a ka kun t'juk me letra? me letra që ka ishte. Se u këna E ka gjevati? E ka besnemi, as gjevati, as istia. Asë një një s'ka. Dhe Po bro. këto gjevati ka shku të bo letra falso, të dhonë lek, edhe nga ka shu dherën që të gjendje. Dhe unë, kur jam do, se jam do në 58, në vazit, më 4 vazit, e këna firmos e do token dhe djetë. Aktualisht, se përzimqari ashti smeti, ka punu token teme që më ka taku, kur e do me vazit e ka punu fut 2 persona, me bele e ka punu. E i kam thonë, që të bo mërti, kur e do më token, a ke dhe ti, a më të pej mu, po, a që e pëse punën ti, dhe për këtë punë kam ka plekturin si kërtar këshillit qatit, e i kam thonë, dhe aj e ka morë në telefon, e ka thonë të akon në mazditet. Mazditet e pyta sot. A ka punuaj, që sa të ka ju dhe... Ato ka eme. Ka punuaj, a i një dhe ti. Ato ka eme e ka punu i smeti. Pra nga të rëpqari. Sa të ka ju dhe ta punuaj të një dhe ti kone. E, nga të rëpqari. Jo, sinqerisht, mos na fut të këtë pjesë, nuk jena hes për këtë pjesë. Nga të rëpqari. Pasë të lutim se të shiko. Nga të rëpqari është i smeti me zevatin e me mërken e numëret. Që i rejtë bashkë të bo pazarët me mësurën që të gërë. Dikush në pronë, akti i parë që banë, shkën të policia, banë patim, thu ka hy dikush të punon të jogën të eme. Po kena shku. I sekundë, dhe mos në fare për këtë pjesë, mos në thuj. Nuk mund të ashtë shumë e vështirë, sinqerisht. Ne jena marrë me një qeshtje sepse që ta sërë. Shili merët, kur, sepse ne pa bujmë një kryetër fshati aty, dhe merë rrugë, për të zilë qeshtjet komunitare. Qenë kompetencën e ti. Nëse nuk i zilë ai, i kalem një organi me të lartë që është këshili. Se nena edhe organi pastaj që konfirmojmë zilin e ti si kryetër fshatit. E zëllë fshati, e konfirmojmë ne, dhe ai e ka varësim këtu të ne. Ai ka orë ka thonë, unë nuk e kam zilë të. Dhe në përputhje me ankesën që ka po kryetëri fshatit, për fakte për cilat ai ka një që ka raportu këtu, bia të fakte që ne kena pas rritë dhe komisionit të fakt, nuk kena rritë me zilë dhe në fund kena të me një vendim. I mirë apo i kesh, në fakt rezultën që pas ka qenë i mirë, sepse ne s'kena ra mesh me pronën e askujt, ashtë se atë o kështet. Nuk ashtë të okë që s'du ta pretendoj as njeni, as njeni, për ashtë e kështeti. E ka fut në hartën e vetë? Je, e ka fut si kufitare. Ka ka kufitare në vetë? Shtasimizar. Shtasimizarësën? E të folë mirë. Do të fut në hartën të vetë? A e folë sa të vetë. Do të një A jam shtratë. E ka në hartën? Në hartë e kanë fotë, i fotë me letat. Njën gjakove, njën gjakove. Krytar. Letat, njën gjakove, njën gjakove. A i ka rritë e ka thonë gjëvati para disa kohë që unë do të lojnë shtenë pa punë. Dhe bëkoj rrugën që jo kom lëtë dhe të dhe e kanë firmos të tëre e 24 vjetë kanë kalu pa problem, e ka bëku dhe e kalon pa punë. E ka dhe... E të si abuna, të shina që të shi se të flasë dhe që të rëtë me rrë. Ne kena marrë një vendim. Bi vendimin të unë, bëjt një drejtojnë që kacë, Po, e sa djeja. po, së s'ka mënyrë tjetër, s'ka tjetër rrugë. Unë i bëne, Nëse shënja unë që të në i zotë më kanë nënë Ne verë. parashisim gjykatë si argument pastaj, se unë nuk e di Unë ne, nuk tolë gjykatë. unë jetë forë, ne nuk kena një forëse, as jetë, as kena polici, as nuk kena padroba, as bulldozer, as nuk e bëjt një punë,
është ne jena për me prodhu vendime që ne i konsiderojmë që janë drejta. Dhe ne prap, duke me folë me këshilltar, i rrim prap vendimit parë, që ne kena Është i drejtë e vendimit. Dhe absolutisht ne ati i rrim ati vendimi dhe duke që dhe ne i shëndrojmë prap ati vendimi, e kena votu njëherë, dhe ne këthejmë përgjigje institucioneve që i shëndrojmë ati vendimi, nëse çështja nuk sillet, pastaj çështjet ju dini shumë mirë se ku adresohen drejtësisë. Unë nuk i di ma gjatë, me thënë drejtën të dësha që me qenë parapolt, edhe si që ka qenë investim shumë i madh i Këshillit, kjo pjesë, kjo pikë, edhe në pjesë atyre. Për tjerë probleme procesore pasrit, lutem, nëse dikush dhënën pronën, i drejtori policisë, bashkia absolutisht nuk jesin dorë, nga pjesëmarrja në konflikte. Por, kur ato janë shumë teknike, shumë komplikume, Këshilli e ka shumë vështirë, domethënë sepse hyn çështje ligjore që pastaj janë përdorur të tjera drejtësisë të shqiptarëve. Dhe s'ka nuk kena të religjore, apo ne japim, ne kena dhënë një mendim, një opinion tonin, duke njohur situatën aty, edhe faktet edhe vetanat ligjore për rastin konkret. Dakor? Edhe i fjallë kam. Ju falenderoj për vendimin e parë që keni marrë dhe jeni prapë aty me drejtsinë më të madhe. Ju falenderoj gjithëve për atë vendim që është i drejtë. Atëherë nuk ju falenderoj Sa ta fale prapë, ku falenderoj. Shumë se falenderoj shumë.